söyle yüreğim. Ay, galiba baş bir. Gatiyim. Ne dü tre. Cuides. Të lumë shënduar, ju bëft mirë. Mirë më njësi. Mirë më njësi. Lavdi zotit, zotri Gjemil, së shpejti do ngriesh edhe në komb. Falënderit, Gjinesh. Gjinesh ishte gjithmonë me mua. Dhe jo vetëm për ditët e fundit, edhe kur isha në gjumë. Unë erda sepse më thiri Gjineshi. Oh, gati harova, dhe magjia që ajo bënë. Të ulemi në këtë rjes edhe një herë si familji, së bashku, është e mrekullueshme. Kishin ndodhur shumë gjëra kur isha larg, e di. Më dukej sikur jetoja në një burg të errët, brenda kokës poshtë. Ju të gjithë, një nga një, erdha tek unë. Dhe ti fole me mua. Baba, ti a ke dëgjuar gjithçka që kemi thënë? Po, gjithçka. Kam dëgjuar gjithçka, por nuk mund të përgjigjesha. Dila bi, e di që ti vije çdo ditë dhe u përpoqe shumë që unë të përmirësohem. Firati, birim. Më kujtoj dita kur më prezentove në sëntime dhe Gjineshin atë dit. Unë nuk mund të isha që në ditën tuaj të dasmës, por në regull, kemi mjaft kohë për të kaluar së bashku. Atëherë, keni dëgjuar se çfarë ka ndodhur së fundmi? Po. Imran, falenderoj atë. Ajo më tha çdo gjë, një nga një më tregoj. Edhe pse shumë për jush nuk jeni në dini, por Imrani ishte aty për mua. Ajo u lut shumë që unë të përmirësohem. Lutjet e tua u pranuan, Imran. U pranuan natyrisht. Natyrisht, njerëzve u mungojnë shumë gjëra. Kur jetojnë në burg për vite me radhë, më mungon të feram, kuajt e mi, gogle. Më ka munguar shumë gogle, di. Pastaj, ushqimet e gruasime. Imran shpirt. A mund të bësh darkën sonde për ne? Mehveshi do të gatuaj. Përse? Nuk kam gatuar për një kohë të gjatë, kam haruar. Nuk mund të kishit haruar. Unë mendoj se do të jetë e mrekullueshme, apo jo, eh? Mirë mëngjes. Ju bëft mirë. Zotri Gjemil, duhet të filloj me ushtrime tani. Vërtet, zonja Jasmin, mirë. Gjithsesi nuk erdha për mëngjes. Doja të isha me familjen time. Unë të shkojmë. Ju bëft mirë të gjithë. Edhe ty, baba shpirt. Unë të shkojmë në kompani. Juve, ju bëft mirë. Shifë mi e zemra e vogël. Ju bëft mirë të gjithë. Kalo, baba. Gjinesh, ti ku po shkon? Ti as miru pafshim nuk do të më thuash. Miru pafshim pra Elif. A kështu do të jesh, Firat? E çfarë bëre atje? Thjesht pyeta.
Të dyja dim që nuk është vetëm kaq, Elif. Ti je ende duke kërkuar vazhdimisht gjëra, duke jetuar, duke dyshuar. Mos jam gjë gabim. Të lutem lëre më kaq. Tashmë kemi shumë probleme tjera. Gjelin atë shtëpi të madhe. Do doja të mos ishte ngatruar fare me zonjën Imran dhe Dila, duhet të ishte larguar. Me të vërtet. Në fakt, e di çfarë? Kur ndërhyjnë familjet, këto gjëra ndalikohen. Vërtet, gjithçka është e thjeshtë. Çfarë është ky përgjithësim? Çfarë lidhi ka kjo? Ti e ke takuar nënën time. Je penduar? Jo, fylja, as mos fol për të. Duhet të thosha përveç zonjës Gylimser. Ashtu, pra, ti kur nuk i përmend prindrit e tu? Çfarë mund të them tani? Prindërit e mi u divorcuan. Nëna ime ka kohë që jeton jashtë vendit. Unë mendoj se ndoshta babai im është në Istanbul. Ndoshta. Çfarë do të thotë kjo? Duhet të them ne nuk kalojmë kohë së bashku. Pse? Babai im është një person interesant, ai nuk është një njeri normal. Unë nuk jam i sigurt nëse do të pëlqej, nëse njihesh me të. Të lutem, shpirt, mos e thuaj këtë. Mua më pëlqejnë njerëzit të këtij lloji. Mirë. Kur do e takoj? Mirë, do të flasë me babajin tim. Të shohim. Si po shkon puna? Shumë mirë. Ne po thuaj se mbaruam për sot. Mbetet vetëm për ta relaksuar me këtë dhe mbaron. Në rregull, punë të mbar ju qoftë. Gruaja ime e dashur do ta bëj këtë. Sigurisht, si të dëshironi. Unë nuk do ta bëj këtë. Ti do ta bësh? Jo, nuk do ta bëj. Ti do ta bësh atë nëse don apo jo. Do ta bësh. Jo, nuk do ta bëj. Oho. Filove shumë herët të bëhesh kokëfort, gruaja ime e dashur. Shumë herët ja filove. Mos guxo të më quash kështu. Mund të thrasë si të dua. Gruaja ime, dashuria ime. Ti je në duart e mia, Imran. A nuk e kupton? Jo vetëm kjo. Unë mund të të bëj çfarë të dua. E kupton? Tani merë atë kremin dhe ja këtu. Shhh. Jo ashtu? Nga dal. Duke bërë një masazh, do të bësh me ndjenja. Imran, të kujtoj edhe jo pronë për të cilën fola. E nxorën në shitje. Mendoj se duhet të blejmë. Ne do të kemi nevoj për një pronë serioze për të ardhme në fëmijëve tanë. Ti nuk do t'i kuptosh ato gjëra, Gjemil. Ne do të bëjmë gjithë shka me të. Ty të pëlqejnë kuajt. Kujdesu për ta dhe mjafton. A mund të mendosh të paktën për këtë? Nuk ka asgjë për të menduar, pra. A do t'i hargjoj parat e mia vetëm sepse të pëlqejnë ty kuajt? O, zot. Kjo temë është e mbyllur, nuk do të flasme për këtë. Ej, Imran. Kush ishe dhe kush je bërë? Dikur ishe si një luanesh, por... Por tani e këthirë në një matëse që dedi që umështin. Pjesën tjetër vazhdojnë ju. Fërat? Sude kanë kaluar shumë ditë, duke caktuar akoma një takim të vetëm. Unë i kërkova.
Por ata tanë se ishin të zënë dhe do të na telefononin më vonë. A prap po na shmangin apo çfarë? Nuk e kuptoj si mund ta pranosh këtë. Kjo nuk është fare drejtë nga ana e tyre. Do t'i thras vetëm mi. Frat, unë doja të të njoftoj aty. Por nuk doja të të shqetësoja duke menduar se ishe i zënë. E kuptova, Sule. Kur do të takosh me baban e ti? Ai blini disa lule të bukura mos shkoduar bosh. Nën, nuk do të shkojmë në shtëpinë e ti, do të takohemi në një kafene. Kafene? A është e mundur shpirt? Nën, ai është beqar, ai jeton vetëm. Dua të them, ne nuk donim ta shqetësonim me pastrimin dhe gjëra tjera, kjo është e gjitha. E, në rregull atëherë. Le të përgatisim diçka këtu. Mund ta ftojmë këtu. Çfarë duhet të bër? Nën, jo, nuk mund ta pranoj këtë. Çfarë don të thotë jo shpirt? A, mirë, nëna e ti nuk mund të vi. Por unë duhet të takoj babain e ti. Dhe të duhet të takoj vjerin tim. Nën, çfarë vjerë? Prandaj unë nuk dua ta sjell këtu. Fëmia ende nuk ka lindur, ti planifikon kaq shumë gjëra. Ai fëmi do të lindë ndonjëherë, nuk më intereson. Nëse nuk telefonon, unë do ta thras. Jo, unë do të telefonoj atë. Hajde pra fire atë, çfarë po pret? Mund të më japësh telefonin tim? Jepi atij lajmin e mirë. Sile me fesë. Wow, duket e mrekullueshme. Faleminderit gruaja ime. Ta baft mirë. Ai baba shpirt, shpresoj të mos helmohesh. Unë do të pij edhe helmin që sjell gruaja ime. Baba i dashur, fola edhe me zonjën Jasemin, fizioterapisti, tha gjëra shumë optimale për ty dhe unë u gëzova shumë. Ashtu është fillat. Unë kam një trup të fort. Me që të gjithë jeni si unë, gruaja ime dashur, jemi me fatëm. Si thua ti? Mm-hmm. Po. Firat, ti e di, nëna jote nuk bëri vetëm supë sot. Ajo u kujdes për mua gjatë gjithë ditës. A e dini se çfarë bëri ajo? Ajo donte që të më masazhonte vetë. Në regu atëherë, hajde të shohim, ju bëftë mirë. Hajde. Kjo është shumë e kripur. Ai, baba shpirt, me vesi bëri patëllxan me mishë të grirë, unë të asjela të për ty tani më njerë. Ullu po të themë. Por nuk është lehtë për 5 vitet e gjysmë. Ti ke qenë edhe nën, edhe baba për fëmijët e mi. Ashtu ke qenë ti, Imran. Është normale të jesh e tensionuar. Por gjërat do të ndryshojnë. Po jo, u ktheva unë. Ndaloj tensionin. Për hirë të zotit, ndalo pak. Vija ime, ulu. Të lutim ulu. Imran, ti më sill ushqimin. A, zonja Imran, mund të shkoj unë ta sjell nëse dëshironi. Me ves, kjo nuk është diçka që ju duhet të ndërhyni. Më falë, zotri Xhimil. Dini çfarë? Pjata e gjineshit më duket më e shishme. Pijes vetëm nëse ajo mund të ndaj pak me gjishin e saj. Vërtet? Shpirti i gjishit.
Oh, mojo. Kjo është fantastike. Vajza ime e dashur, faleminderit shumë. Kjo është, e dini, njeriu duhet të di të ndaj atë që ka. Faleminderit e dashur grua, faleminderit. Hajde pra, urdhëroni. Pse jemi ullur në këtë taftof, Gjemil? Dua të kaloj kohë vetëm me gruan time. Ti e di si jam, nuk mund të shkoj ashtë larku. Por unë kam taftoht, po ngri në fakt. Ma thuaj çfarë ke për të thënë dhe thuaj. Imran nuk mendoj se e kupton. Do të ulesh nëse unë e kërkoj. Dhe do të ngrihesh nëse ta kërkoj. Nëse unë të them të ulesh gjithë natën këtu, do të bësh. Gjithashtu, nuk do t'i bërtasësh kur vajzës sime në mes të njerëzve. A më kuptove? Më falni. Erdha për të pyetur nëse keni nevojë për diçka. Nëse kemi nevojë, gruaja ime do të kujdeset për të. Ti mund të shkosh në dhomën tënde dhe të pushosh. Mirë. Natën e mirë. Mosil çantën. Çfarë çante? Çantën që e përmendi zonja Dila, teksa ishte duke fjetur. E di që e ke varosur. E hodha atë. Sile Imran, të di e dim që e ke fshehur. Nuk më besove kur thash se do gjova çdo gjë që flisja atje, apo jo? Çfarë ndodhi? Hajde, ma sill tani. Nuk do ta sjell, kjo është personale. Nuk do ta sjell. Ti nuk e asgjë personale, Imran. Do të bësh çfarë do që të them. Ma sill atë çantë. Hajde. Ishe nervoz në darka, po jo? Pak. Baba im, si shduket, nuk është si që ishte para se të binte në koma. Çfarë do të thuash? Në fakt, qëndrimi i ti në dark, më herët nuk është si ai. Si ta them këtë, i mati ishte më i qetë, më i dërueshëm, më i relaksuar, si ta them. Nështë së mundja rënd e bërë atë në këtë loj formë. A i tani më duke si një karakter tjetër. Krisisht një njeri me një karakter tjetër.
Do shta edhe ai po fshere diçka. Elifa, nuk e mbyllun këtë tem. Firat, a vëre ndryshimin e nënës tënde? Ku është ajo zonje Imrane pa kompromis? Elif, të lutem mos më. Shiko, e kuptoj se çfarë do të thuash, por nëna ime... Ime më nuk dëshiron të mërzit të shoqin që ishte në koma për disa vite. E kuptoj, nuk mund të jetë. Së mund ta ka përdi këtë. Më duhet të zgjojmë herët, do të shkoj në shtratë. Si shpërblejës për dashurin ton, Kenan. Hape, duhet të ketë një fletore, Brenda. Nuk do ta lexosh kurrë atë letër. Nuk të kam dashur kur, e diti këta, kur asnjëherë, dhe nuk do të dua asnjëherë, dhe nuk mund të prekësh kur gjërat e mia private. Ndoshta nuk do të bëj këtë, por do të gjek çdo gjë që ketë ajo fletore. Mbyll e gojën. Ne sapo kemi filluar. Mbyll e gojën. Ku është Imrani? Ku është Imrani, ha? Mbyll e gojën. Ku është Imrani e patrembur, e cila shpërfill rreziqet dhe mund të marr jetë nëse ka nevojë? Ti nuk të dua. Kuptoj Imran, të kam në dorë tani. Unë të munda. Kjo është Imranim. Hajde, më vrit, më hitha qje.
ka rëndësi gjithsesi për një të vdekur të gjallë si unë, apo? Çfarë do ndodh kur gjalim të lexoj letrën që i lash avokatës time dhe të zbuloj se ti e ke gënjur për vite me radhë? Humbasësh nëse unë jetoj apo vdesëm. Vje, hop, pariti. Të bëft mirë, shpirt. Mirë më njës. Mirë më njës. Mirë më njës, e unë nuk munda të flembrëm, më falë. Ju mbajta në pritje juve. Gjënë shpirt? Nuk munda do të të bëja gati, më fal. Do të bëj gati pas mëngjesit, mundet shpirt. Faleminderit Zotit, nëna e saj ishte këtu. Nuk mbeti i uritur fëmia. Firati kishte disa gjëra për të bërë. Duhet të largohi herët. Ne folëm, mbrëm, e di. Dila shpirt, nuk ka nevoj. Ti e nëna e saj vërtet. Mos u shqetëso. Ujë rjedh dhe gjen vendin e vet. A nuk është kështu, Imran? Ashtu është. Edhe unë do të vij me ty. Shoferi do të më çojë tek lëmia në rrugën e kthimit. Mirë. A vërtet të pëlqen magjia ty? Për ti e shumë e mirë në të edi. Mirë, letë mos i mbajmë në pritja ta poshtë. Fokus, fokus. U hap. Maja, baba shpirt, të dhëftë mirë. Falinderit, të dashë, falinderit. O, shikoj e këte. O, vajza ime, bukur. Mendoj se e gati, eh? Shiko çfarë të them. Mos e lësho dorën e nënës. Mirë. Rregull. Hajde. Hajde ja tani.
Të kalosh një ditë të bukur ti, Mir. Hajde merre çantën tani. Të dua shumë ty. Hajde. Zoti Gjemila, mund të flasim pak? Sigurisht. Por më lejoni të marri laqin ti më par. Sigurisht, zotri Gjemil, do i sjell ato. Ullut, lutim, mos të ndrojnë në këmp. Pra, sa po ke vërtetuar se sa i mirë është vendimi që ke marrë duke ponuar këto? Ishtë një vit fitim prurës nga ana jonë. Duat them, nëse do të varet nga unë dhe sude, ne nuk do të të merni. Në fakta, mund të bëjmë diçka për festuar, jam i sigur që Eliti dhe Fylja do të organizojnë diçka të mirë për ne. Si thua për këtë gjë, vla? Të mos zërhim në këto punë, vla. Lere mos i shqetëso fare ato. Çfarë ndodhi, vla, më thuaj? Për shkak të babait, të gjithë janë të lumtur tashmë, përveç Elitit. Ai është gjithmonë tensionuar, e pakënaqur, dyshuese për diçka. Akoma, vla? Mendova se e ke zgjidhur këtë çështje. Edhe unë e dua shumë atë. Dhe ti e din këtë, unë me të vërtetë e dua. Dua që ta bëj të lumtur, dua të jem vetë i lumtur. Gjithmonë ka diçka që na ndalon dhe nuk afrohemi dot kur me njëri tjetrin. Nëse më mirë ta lëm këtë. Ju si jeni? Si po shkojnë gjërat me Fulja? Ne jemi mirë vëlla, por unë jam pak i tensionuar. Qoftë për të mirë, a ka diçka të keqe? Po, pra. Duhet ta prezantoj babain tim tek Fulja dhe nëna e saj. Jam shumë i friksuar duke menduar se ai do të lëshoj topin. Xhaxha është shtrefi. Shumë mirë. Vërtet ai një njeri i surprizave. Ah, e drejt. Më thuaj edhe ti këtë që të më tensionosh më shumë. Ç'të bëj, kështu është. Faleminderit. Ju lutem. Mund të na lini vetëm? Sigurisht, zotri Gjemil. Vajzime. Para se të fillosh, dua që them diçka. Unë jam shumë i lumtur për Firatin. Para së gjithash padyshim që ti e do shumë atë. Por puna jote është e vështirë. Dua të them, Imrana jas e do shumë gjallin e saj. Firati është belajsir i saj. Ajo që dua të them është se Imrani nuk është një grua që do të trajton të nusën si vajzën e saj. Gjithsesi, për çfarë dëshiron të flasësh? Kur ishë në kom, ndodhën disa gjëra. Zënje Imran mua më të regoj disa detaje prej aksidentit tuaj. Atë ditë... Imrani mund t'i shtremëroj faktet dhe t'i përdor ato për të mirën e saj. Po, ajo është shumë e mirë në këtë. Është normali që ti t'i është konfuze. Por disa gjëra nuk mund të shtremërojnë, zoti Gjemil. Për para se ju të vini në vete, po të mës kisha ardhur më herët, si kur të isha avonuar vetëm edhe pak. Zonje Imran, po mundohi të të mbyste me jasë të këty. E pash me sytë e mi unë ato. Pse Imrani do të bënte diçka të tillë? Ajo ndoshta nuk e bëri. Unë nuk e besoj këtë. Askush në këtë shtëpi nuk e beson. Por... Rregull. Zonja Nuse, mjafton për sot. Më duhet të pushoj pak. Ose mbush kokën me këto lloj gjëra shmir. Në rregull. Kur të dalësh, a mund ta therrasësh Jasminin për mua? Si të doni. Sani, e ku janë verimet? Në tri e zemër. Sani, e, çfarë është kjo? Avokado,
Po un po e shoh ato. Çfarë do të bëjmë me të? Ai e dashur e pash në një emision në TV një ditë më parë. Kjo është në mod, pra më pëlqeu. Pse a bëra keq, edhe mund t'ja tregosh krushqeve? Nuk është asgjë në krahasim me gatimet e mia, me vajulliri. Hajde, të shohim si do t'ja dalësh. E sigurisht që do e bëj. Është në mod, thot ajo. Unë do telefonoj dhe do t'i tregoj opsionet që kemi gjetur për vendin e prezantimit. Elif, a mund të kthesh në tokë të lutem? Do të doja të të shihja ty se si do ta mbanit së bashku nëse nëna e burit tënd do të ishte një vrasës i mundshëm. Edhe ashtu nuk është kjo çështja. Ndjeva diçka të çuditshme në zemrën time kur po dërgoja Gjyneshin në shkollë sot. Mund më duket sikur po humbas Gjyneshin. Domethënë ti e di që unë dua gjëra të mira për të dhe gjithashtu e di që dua lumturinë e saj. Më duket sikur Gjyneshi po largohet nga unë. Është vetëm një ndjenjë e thjeshtë. Në shtëpi ka shumë njerëz të afërm. Ajo është një fëmijë, ajo duhet të jetë e hutuar. Ti shikoje jetën tënde. Ne gjithmonë flasim për jetën time. A do më thuaj pak ti diçka? Si po shkon Malberin? Elif, as mos pyet, jam shumë e tensionuar për mbrëmjen. Shpresoj që nëna ime të mos e pyes Alperin për fejesën apo martesën dhe fëmijën para babait të tij. Them drejtën te zëngulum sër që unë e di? S'do të ngrihet nga tavolina pa e dëgjuar të premtoj për tre fëmijë. Oh, Elif, hesht për hir të Zotit, unë përfundova. Fulja? Tre fëmijë? Elif! Mirë. Po bëj shaka, hape laptopin. Ku është Gjemili? A i doli jashtë. Qëfar do të thuash doli jashtë? Ku shkoj ky burë? Si mund të alini të shkoj e i? Zonja Imran, unë thjesht të bëj punën time. Pjesa tjetër është të punë e ti. A i dëshiron të dilte, thiri shoferin dhe u largua. Qëfar marazie? Mehves? Gjemili ku shkoj? A e ke parë? A u largua, zotri Gjemil? Si ashtu? Po, a ju largua me shoferin, a nuk e peti atë? Dola në kopshton, a i do t'ishtë larguar atëherë me siguri. Më kam munguar shumë. Përgjigjet. Ku mund të shkoj ai njeri në atë gjendje? Nuk e di. Ai më tha se më kishte futur në qoshen dhe se do t'a shijonte, më tha. Dhe pas natës e kaluar. Çfarë ndodhi, bra? U grindën pak me të. Po sikur ky njeri të shkoj në polici. Shkoj të këfirati. Oh, me ves. Pes vjetë gjysë. I burgosur në trup për pes vjetë gjysë. Duke dëgjuar, duke parë gjithçka. Duke mos qenë në gjendje të bësh asgjë. A e dini se çfarë mundimi është? Nuk mund ta dish. Si mundesh? Keni të drejtë, Trexhemi. Ti i ri, ti nuk më njeh mua.
Më pëlqen të ky vend. Më pëlqen ky vend. Ferma jon. Në atë shtrat për 5 vjet e gjysmë. Sa herë që më dukej sikur po mbisje mendjen, mendoja për këtë vend. Do të ngrihesha dhe do të vija përsëri këtu. Do të shikoj që të shikoj rrjedhën e ujit. Mund të shkojmë në shtëpi tani. O hundë të humba spendjen. Thire Firatin. Firatin nuk do ju gënjej. Nëse ai ka folur me baban e ti, pak të do jesh gati për këtë. Është një torturë më e keqe në për ty nëse nuk e din. Hajde, telefonoje. Hajde, fol me Firatin. Urdhëro, nën. Firat, shpirt. Si je ti? Mirë, nën, ja në punë. Ka ndodhur diçka? A është baba yt me ty? Jo, çfarë do të thuash? A s'është në shtëpi? Jo. Ai u largua pa më lajmëruar mua. E thira shoferin, por asaj nuk po përgjigjet. Në mbyllë telefonin do ta marr vet babai. Mos u shqetëso fare ti. Mirë. Faleminderit, shpirt. O zot, o zot. Zotri, zotri Firati po thret. Nëse nuk përgjigjem, përgjigjo dhe më jep. Alo, Bir. Alo, baba, ku je ti? A je mirë? Unë jam mirë, Bir. Dola pak për ajer. Dëgjoj, nëna është bërë pak me rak. Ajo se din se ku je? Unë jam mirë, Bir. Mos u shqetëso. Tani do të kthehem në shtëpi. Dakor. Mirë, baba, por na tregu herës tjetër. Mirë, mos na shqetëso më, të lutem. Në rregull, në rregull. Hajtë pra mirë, pafshim. Imra, ke frika për jo. Prit pak, nuk e par as gjakon.